Do ndikim tani intervistën e Marsil Deqerit këtë mëngjes të ditës së hënë me Pirro Raftin, koleksionues dhe modifikues makinash retro. Së fundmi, ai dhe babai i tij kanë krijuar në kushte shtëpie, handmade në punim dore, një makinë retro shumë interesante. Ditën e sotme ju themi mirëmëngjes me këtë koleksion kaq të bukur makinash dhe këtu jemi me Pirro Rafti, i cili është i apasionuar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit dhe juve, është kënaqësi t'ju kemi pranë. Më trego pak për këto makina kaq të bukura. Po, këto janë disa makina të veçanta. Po e filloj nga kjo makina e policisë kufitare amerikane, Që është gjigande. të cilën e kemi në pronësi për rreth një vit, e kemi marrë në Amerikë. Pas shumë kërkimesh, na pëlqeu domethënë se ishte veçantë, ishte diçka e rrallë, edhe më në fund arritëm ta sjellim. A kishte vështirësi ta sillni ose ta gjeje një makinë të tillë? Patjetër vështirësi ka, sepse janë distanca të mëdha, do shumë komunikim, do shumë si thua përpjekje për të gjetur dhe për të negociuar për makina të tilla. Por me gjitha të ja arritëm edhe, si të tuash, na erdhi këtu në Shqipëri. Ishte fati juaj, por ishte në këtë gjendje kaq të mirë sa që shohim sot apo? Po, thuaj se po, ishte në gjendje të mirë, por edhe kemi bërë dhe ne disa ndërhyrje për sa i përket restaurimeve të vogla, pastrime, grasatime në pjesën e motorit, edhe le të themi nga ana estetike disa ndërhyrje të vogla, po. Kalojmë te makina e dytë? Po. Që kjo ka një histori më të veçantë. Kjo le të themi, gjitha është realizuar nga ju. Po, kjo le të themi është ajo që neve na pëlqen më shumë, se kemi bërë vetë, me shumë dëshirë, me shumë pasion, me shumë mund. Le të themi 7 muaj punë, edhe akoma s'ka mbaruar, pjesa e tapiserisë nuk është bërë akoma. Ka qenë një punë e realizuar bashkë me babain tim, i cili është i apasionuar, edhe merr vesh nga automobilat. Të gjithë realizimin është realizuar nga ju? Po, çdo gjë nga zero, nga hekuri. Edhe në kushte shtëpie, domethënë pa vegla specifike, le të themi, pa mjetet e duhura. Me sa duket, pasionin e keni trashëguar nga baba juaj apo jo? Po, pasioni është i hershëm, është le të themi edhe trashëgimi familjare, edhe stërgjyshit kanë qenë automobilista, kanë qenë, le të themi, me makinat e asaj kohe, kanë qenë në këtë sektor, në sektorin e automobilizmit, ta pasionuar, teknik, edhe le themi është një lloj tradite, një lloj trashëgimie, po gjithashtu dhe babai, i cili ka mbaruar edhe shkollën edhe ka punuar me automobila ku ka qenë në rininë e vet. Edhe le themi është njohës shumë i mirë i këtyre mjeteve të vjetra, por edhe i çdo lloj mjeti, le të themi, të cilin e përfshin automobilizmi. Dohet të ndalesha edhe një herë te kjo makinë, më trego pak specifikisht çfarë keni bërë, çfarë keni ndryshuar. Unë shoh që është dhe me mjete rrethanore nëse mund ta quaj, që është një dorez shtëpie. Një dorez shtëpie që është dera. Po, dorez dere shtëpie. Kjo lloj makine është një risjellje, le të themi, e ciklokareve të vitit 1910 deri në fundin e 1920-s. Këto makina kanë qenë makinat e para ekonomike, le të themi, ose mikrocar, makinat e vogla, autocikle në italisht, të cilat me një kost të shumë të vogël për të ndërtuar, duke marrë pjesë nga motorat me 2 rrota, gjithashtu edhe pjesën e motorit të motorave me 2 cilindra ose me 1 cilindër, duke adoptuar në një makinë gjithmonë me tërheqje me transmision me zinxhir. Këto, le të themi, deri para luftës dytë botërore ishin shumë në mod, ishin makina që ariheshte, domethënë, të kapeshte nga popullsia në pjesën më të madhe, edhe të cilat ishin sidomos në Shtetet e Bashkuara dhe në Angli, këto lloj makinash u shitën shumë edhe u përdorën shumë nga pjesa e madhe e njerëzve. Le të kujtojmë, ka modele të Morganit anglez, MG-a, Austini, Citroeni ka prodhuar makinat të tilla, ciklokare të vegjël, 2 vëndshe,
Edhe janë makina, le të themi që për sa i përket prakticitetit dhe funksionit të tyre kanë qenë shumë të mira në atë kohë. Po trego, më fal, janë përdorur gjithashtu edhe për gara. Dhe për gara. Për gara këto 2 vençe ose me një vend monopost. Kjo makinë sa shpejtesën? Kjo, le të themi, nuk është provuar akoma, po besoj deri në 80 kilometra, besoj duhet i kapi. Do më thënë Tiranë të udhës e bën pa problem. Në motorin që ka provuar. Më trego pak për pjesët, sa të vështira kanë qenë që t'i gjesh? Pjesët janë të gjitha të marra këtu, do më thënë nuk është porositur asgjë nga jashtë, jemi munduar në mënyrë, le të themi, krijuese të krijojmë, të adoptojmë pjesë të cilat jemi munduar t'i gjejmë. Ka pjesë nga motorat, ka pjesë nga traktori, këto fenerat janë të traktorit, ka pjesë, le të themi, nga automobilat, grupi timonit, disjet janë të motorit, gjithashtu ka dhe një motor, motociklete, 110 kubik, i cili i përshtateshte shumë mirë. Kur keni marrë këto pjesët, ajo kanë pyetur ndonjëherë njerëzit çfarë po bëni? Po, na kanë pyetur, ja kemi treguar pak a shumë si ide, nuk arrini ta kuptonin, mendonin se kemi gjetur një shasi të një makine tjetër, edhe po e modifikojmë, nuk mendonin kur se është diçka e bërë nga zeroja, nga fillimi, edhe as ne nuk e besonim që do arrinim deri këtu, po me shumë mund. Kjo ka qenë makina e parë që keni ndërmarrë që ta rregulloni nga fillimi ose ta ndërtoni vetë? Po. Biles mendoj të paktën me aq sa kam informacion unë, ky duhet jetë ciklokari i parë i prodhuar në Shqipëri, madje në Albania. Edhe si reagojnë njerëzit kur e marrin vesh? Njerëzit habiten, i pëlqen, është diçka e veçantë. A preferojnë makinat e vjetra në Shqipëri ose si reagojnë njerëzit kur shikonin që dilin? Të paktën me këtë, me që kjo është... Mendoj se po fillon një kulturë për sa i përket mjeteve retro, edhe është diçka e bukur. Në përgjithësi është e bukur që njerëzit kenë pasione, edhe të arrin ta mbushin kohën me gjëra të tilla të bukura. Mendoj se po, është gjithmonë në rritje, unë shikoj edhe në për aktivitetet tona me Retro Albanian që organizojmë, ka gjithmonë më shumë makinat vjetra, ka gjithmonë më shumë të apasionuar, që i kthejnë syt nga këto vlera të historisë edhe të bukurisë të automobilizmit. Piro, unë po shikoj në fakt atë borinë e çuditshme dhe shumë të veçantë, edhe doja të më tregoje pak më shumë më hollësisht se si ndizet, si funksionon kjo makinë. Po, patjetër. Kjo është një bori e gjetur, biciklete besoj duhet jetë, cilën imiton zhurmën e atyre makinave. Dritat janë funksionale, sinjalet. Gjithashtu edhe makina është në gjendje pune, ndez pa problem. Këtu mund të ulen 2 persona pa problem? Po, 2 persona, le të themi pa ulen. Ka bagazh, me sa po shoh, ka dhe bagazh. Te bagazhi ka motorin, sepse ka motorin brapa. I kemi vendosur gomë rezervë, disa valigje më shumë dekorative në pjesën e mbrapme, edhe pjesa tjetër pastaj është pjesë gjenerike. Më trego pak këto pasqyrat. Po, këto janë pasqyra motociklete, të cilat me vështirësi kam gjetur sepse nuk gjeja me inox, shumica ishin të zeza ose plastike, po arrita më pëlqyen sepse i rinin mirë makinës edhe si përfundim i vendosëm. Firo, më trego pak sa të ka kushtuar kjo makinë. Pavarësisht se nuk është në përfundim ende. Kjo makinë më shumë ka kushtuar orë pune, net pa gjumë se sa llogaritja e vlerës monetare, po le të themi që është diçka jo shumë e konsiderueshme. Do të thënë një çmim nuk mund ta themi. Sepse është bërë vetë, është bërë me pjesë të më shumë të ndërtuara vetë. Okej, atë më lër të të bëj pyetjen, kush është pjesa më e lirë dhe pjesa më e shtrenjtë? Pjesa më e shtrenjtë është motori dhe pjesa më e lirë është kjo bëria këtu. Është bëria. Po te kjo makina e parë që po flisnim, kush ka qenë investimi që keni realizuar, sa ka kushtuar se a ka qenë i lartë? Faktikisht për makinat retro më shumë tregohet çmimi i shitjes se sa çmimi i blerjes. Është një traditë e tillë. Kjo makinë ka një vlerë diku 15.000 euro e sipër, po themi një minimale. Juve ju a kanë kërkuar? Në varësi të originalitetit që kanë edhe të restaurimit që është bërë të gjendjes që është makina. Më falë, se ju a kanë kërkuar si makinë?
Le të themi nuk e kemi nxjerrë në shitje, nuk është, po njerëzit interesohen, janë kurioz patjetër. Okej. Po ju lutem më tregoni pjesën brenda? Është një makinë le të themi 6 vënçe, sepse në atë kohë makinat ishin me sedilje tej për tej, jo siç janë sot, sepse mashat vendoseshin në timon. Edhe është me lëkurë, ka këto aksesorët që kanë pasur në atë kohë, le të themi, një komoditet edhe një rati që, domethënë, mbase nuk e gjejmë edhe në makinat e sotme, sepse sediljet janë me susta të mëdha, amortizimi është i butë, hapësirat brenda janë, siç e shikoni dhe vetë, janë makina, domethënë, shumë të mëdha. Mundohemi ta përdorim sa më pak, po edhe kënaqësia është ta lëvizim ndonjëherë nëpër këto aktivitete ose në ndonjë fundjavë. Edhe le të themi që mundohemi ta ruajmë sa më shumë, prandaj edhe lëvizjet nuk janë aq shpeshta. Si reagojnë njerëzit kur shikojnë në rrugë me këtë makinë? Reagimet janë pozitive, ndalojnë, na përshëndesin, na thonë shumë e bukur, shikon buzëqeshje, shikon habi, sepse makina tilla nuk shikon për ditë në rrugë, edhe le të themi reagimet janë pozitive, është gjë e bukur, ndjesi e mirë. Kush ka reagimet më të bukura, femrat apo meshkujt? Ose kush janë më të apasionuar pas makinave të vjetra? Do të thoja më shumë meshkujt, sepse mbase femrat akoma nuk e kanë këtë kulturën e të vjetrës, le të themi, ose brezi i ri mundohen të shikojnë më shumë mjetet e fundit, që patjetër dhe ato janë të bukura, po ka dhe femra që i pëlqejnë makinat e tilla, ndalojnë, bëjnë foto, patjetër. Le të themi gjithë shtresa e shoqërisë është e interesuar dhe e pëlqen një diçka të rrallë. Do të ndalesha tek Vespa, në fakt që është kaq e bukur. Më trego pak historinë e saj. Këtë Vespën faktikisht e kam bler vetë, le të themi me kursimet e para shumë vitesh. Është një Vespa PK e vitit 85 me 3 marshe, 75 kubikshe. Është në gjendje shumë të mirë pune. Këtë e lëviz, domethënë, pothuaj se nuk mund të them për ditë, po e lëviz shpesh, sepse më jep një komoditet në trafikun e Tiranës. Shkoj në punë me këtë, bëj dhe lëvizje të tjera. Le të themi është një mjet që ka një komoditet dhe ka një prakticitet shumë të lartë. Pastaj Vespa është, le të themi, është nga dizajnet më të bukura të skuterit, një legjenda italiane dhe motori më i shitur në botë. Më trego pak, ka qenë në këtë gjendje kur e keni bler apo keni bërë dhe ju ndërhyrje? Kemi bërë disa ndërhyrje, ka qenë në gjendje të mirë. Personi që ka pasur para me kishte bërë disa restaurime, pastaj pjesën tjetër kam bërë vetë, pjesë karburatorit, motorit, pjesë estetike, po le të themi që nuk ka kërkuar shumë punë, sepse janë dhe motora shumë të fortë, janë motora që mund t'i lesh, domethënë, për vite pa ndezur, edhe në momentin që ti do t'japësh 2-3 herë mazamotos, ato do ndizen edhe nuk të lënë asnjëherë në balë. Më trego pak sa kohë ke kaluar në këtë servis për të rregulluar këtë makina? Kalojmë shumë kohë, faktikisht edhe pandemia na ka ndihmuar, sepse mbas orës 8 mbylleshte çdo gjë edhe e kishim si lloj kalimi kohe, si lloj, le të themi, edhe pasioni mbi të gjitha, po kemi kaluar shumë kohë. Edhe mendoj do kalojmë akoma kohë, edhe në të ardhmen, sepse pasioni i automobilave dhe i motorave të shoqëron gjithë jetën, edhe është diçka që nuk mbaron kollaj. Edhe pse shqetësimet familjare dhe jeta ka stres edhe ka shumë shqetësime tjera që nuk të lejnë të kesh shumë kohë, po ne mundohemi me aq sa kemi mundësi. Më trego pak si reagojnë familjarët tuaj, bashkëshortja në rastin konkret kur ju shikon që rrini gjithkohës në graso, te makinat. Bashkëshortja thot gjithmonë që u vonove shumë, ç'a bën, domethënë normale që po pjesën më të madhe le të themi është e kuptueshme dhe e kupton këtë pasion, edhe le të themi është një harmoni e cila të ndihmon, sepse kur të kuptojnë në pasionin që ke është diçka pozitive. A të ndodh që debaton me babain që jo, kjo gjëja duhet kështu, jo, kjo gjëja më pëlqen kështu? Po, gjithmonë, është edhe diferenca brezave, secili ka mendimin e vet, secili ka idenë e vet, po në fund pastaj arrijmë gjuhën e përbashkët, po
në çdo punë do thoja ku ka punë intensive, ka dhe debate, ka dhe, por rëndësi ka që rezultati pastaj në finale është pozitiv. Po më thoshët në fillim që e keni trashëguar këtë dashurinë për makinat retro brez pas brezi. Mendoni t'ia kaloni dhe vajzës tuaj? Po, faktikisht Selini është 4 vjeç e gjys, që tani është apasionuar biles më thotë më çon në kopësh me motor dhe jo me makinë, sa herë që zbresim këtu poshtë, sepse mbase asaj t'i pëlqen adrenalina ose i pëlqejnë mjetet e veçanta. Gjithmonë më thotë babi më çon në kopësh me motor. Edhe mundohem t'i plotësoj dëshirën. A ndodh që mund të ketë filluar t'i njohë veglat? Po, biles ka shumë raste kur ne punojmë këtu poshtë, vjen pyet ç'a është kjo, po pse është kjo, po si funksionon, edhe mundohem t'i shpjegoj. Më trego pak cilat janë ëndrat ose synimet që pret të realizosh. Faktikisht unë jam i fokusuar në një profesion tjetër, që është optika, edhe jam opticien optometre, do të thënë nuk ka lidhje fare me këtë fushë, por le të themi pasioni dhe gjithmonë dëshira ime ka qenë që pjesë e imja t'jenë edhe automobilat ose motorat. Ëndra kam shumë, nuk e di se sa do mund t'i realizoj, po do thoja që në një të ardhmen, dëshira dhe ideja është që të kem një koleksion, ose të kem një showroom, ose le të themi një garazh që të cilin të ketë disa mjete historike, të veçanta dhe të cilat mund ketë apasionuar ose edhe vizitorë që mund vinë t'i vizitojnë. Kush është mjeti që i keni vendosur syrin që prisni të realizoni? Ne faktikisht te makinat amerikane jemi të fokusuar, po shikojmë tani për një mjet poshtë viteve 60, kjo makina është e 67-ës, po shikojmë ndonjë gjë rreth viteve 50 për ta marrë dhe për ta restauruar. Jemi akoma në kërkim, po besoj do ta realizojmë shumë shpejt. Piero, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe këto mjete kaq të bukura që na keni. Kënaqësia ishte ime.